De leite e pecuário. Ficou cremoso. Que não é? Já que não era assim, certo, sim, mas. Cam de moe basco na vana. Na dita, é nisso, na Cipria, vai de Grechi. Ndenjë më atje, me një dhomë atje, me një pjatë hanim, me një lukë hanim. Erdhëm këtu, kam 10 ditë, prapë me një dhomë. Edhe me një lukë e me një pjatë po ha prapë këtu. Qa po behet këtu? Si ata e kapje mua nuk më kapje. Po, tamam. Nuk po marrë vese, qa po behet. Vëllaj të infektuari, si ko kremollës. Kena një... Qa kena mërë, asë një shetë, si mërë. Kam 2 muaj bashkë me vlamë. Na dita e nisur nga Shqipria, vajtëm Greqi, ndenjim atje, me një dhomë atje, me një pjatë hanim, me një lukë hanim. Erdhëm këtu, kam 10 ditë, prapë me një dhomë, edhe me një lukë e me një pjatë po ha prapë këtu. Qa po behet këtu? Si ata e kapje mua nuk më kapje. Po, tamam. Nuk po marrë vese, qa po behet?